Me 1470 euro pension nuk paguaj dot as kafet e miqve. Albano Karizi është rikthyer ankesave për pagesën, një polemik kjo e nisur kohë më parë, por që këngëtari nuk e lë të qetë. Në pozicionin që kam unë me kaq para nuk e dal dot, shprehet ai. Për momentin i është kushtuar tokave të veta dhe një programi në Spanjë. Hë për hë muzikën e kalon. Asgjë nuk më frymëzon, ndjej vetëm një trishtim të madh dhe mua nuk më vjen për shtat që t'i këndoj trishtimit. E kam bërë në të kaluarën dhe tani po përpiqem ta shmang. Jam në pauzë edhe nga muzika. Pastaj çfarë muzike të bësh sot? Është koha e repit dhe kur dëgjoj se çfarë gjërash të dhundshme këndojnë, nuk e di, më mirë lëm fare, është shprehur ai. Pandemia e preku dhe Albanon dhe bizneset e tij. Këngëtari pretendon më shumë vëmendje nga qeveria, por ankesat e artistit nuk janë pritur mirë nga të gjithë, sidomos kur ka njerëz me rrogën më të ulët se pensioni i tij.